Rreth 7000 maturant kanë rezultuar fitues në raundin e dytë të përzgjedhjes së degëve të universitetit. Të rinjt mund të regjistrohen pranë fakulteteve përkatëse të degëve fituese deri më datën 9 tetor. Menaxhim biznesin. Kishim për drejtësi juaj e parë? Jo. Por ishte në raundin e dytë ishte ajo që preferoja. Atë që ishte dega që preferonin? Ishte farmacia, edhe nuk e kapa. Mesatares edhe për shkak të kuotave të pakta. Të financës, financë. Ka qenë preferenca juaj e parë? Ka qenë pritet një shkollë tjetër, tash dole kjo dhe... Infermieria dhe degët e inxhinierisë janë disa nga drejtimet e preferuara të studentëve të ardhshëm. Aplikimet kanë ikur kryesisht në ato programe që ka qenë të kërkuara edhe në raundin e parë dhe kishin akoma kuota të tjera, do të pasë parasysh degë të veçanta siç ka qenë mjekësia e përgjithshme ose stomatologjia në Universitetin e Mjekësisë, dy degët kryesorë të Universitetit të Sporteve, disa degë të tjera në Universitetin e Arteve janë zëruar plotësisht kuota që në raundin e parë. Ka pasur edhe degë të tjera me shumë interes, ka qenë informatika në Universitetin e Tiranës, në ato politeknik, po edhe në universitete të tjera, ku kanë gjetur kuota minimale 2-3 kuota dhe infermieria. Infermieria ka qenë shumë e kërkuar edhe në raundin e parë. Gjenden ashtu preferuar që si gjithmonë degët e inxhinierisë. Bujësia në degët caktuara si agroturizmi, degët agroushimore që ka edhe interes rritur të maturante. Ndërkohë aplikimet për raundin e tretë për të gjithë maturantët që nuk kanë përfunduar procesin e regjistrimit nisin nga data 12 deri më 14 tetor nëpërmjet portalit UAlbania.